Kriya! Anyám sok Kriya! Ki azt mondt rám? Szeregutnám így. Bia! Lovjám is nős! Lovjám is nős! Ja, a gore! Jó, nyer! Jön a tu vlogin ma 3, anyám Donat Ber, skapom na like, subscribe, abom na follow Instagram, Erdan Bayram, mi akum nru, username is Supani de Donat de Cush. Surprise, motherfucker! Whoa! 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 Hey, chicken, what? Oh my god! He got good seat! Se ku mi gjizu qa e ka po Erdoni. Ja qa, i kësho Allah. O, ku ku se urru ti. O, me bil. O, më sëmaj se s'ka rrë kërkosh. O, ku po shaloj dikush më rrë kërkosh. S'ka rrë kërkosh. Po shaloj në ma dikush më rrë kërkosh. A të ka përnë më në angërë, të ka përnë më në angërë. Më sushtime në, ej, oj ljumë. Më të në kështë vitë mija. Ikë se kërë, edhe një herë më sushtime mu. Pestash. Më së kështë vitë mija. Më fellem vene. Më oj ljumë, më sa... Më sushtime angërë, që rrakëm. Jena të blipat, jena të semafura, të blip me shku të sheshe. Se të dënorë, ti që ka me bo? Shkja të shkjel po krim shkja që kjell ljup është. Shkja kjell dhe shkjell bëjnë të? Që kjo është? Erdan Majmuni që e kini lip shumë. Këni me Erdan të kanë lip në përvloga. E këm lipën e vetë vetë të? Këm lipën vetë vetë të? Kjo vetë e ka lip. Në me birë kër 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 Pasha ketë pu! Me njejtë akë persona. Ska lidhje. O mërë ty, o po! Vetë ka thonë pasha allë lidhje. Ska lidhje. Ska lidhje. The North you will not do it. Vlog jam është në bëjtë qka të qfarë du regu laqet. Në dhe bo. Kështë që e për ju ka dhej për që tashtë. Grupi jam. Nashta shkujna ma vonë me bo. Po po. Ja nashta më shkujnë. Që këmë thonë, nëse bo një zetë komitë, dhe nërë di kam vdesh. Edhe ke thonë jo pe njëtit person, po pe ndrësht. Unë e qësë regullat. Unë e këmë vlogin, ojara. Unë e këmë vlogin. A e këshirëm vlogin. Unë e këmë vlogin. A e këshirëm vlogin. Unë e këmë vlogin. Ani dhe e këshirëm. E këshirëm. Që të nërë ti nashtë asë dhe hikë ma itën. Unë e vendu se ati. Me po të arsysh me sëd, me po të arsysh me nejësër. Si di e? Masë që të ashtë? A bënë që të ashtë edhe këqyre jetu e rrugë që sajtë vëtë alë. A bënë që të ashtë me ikë ma itën. Masë e këpër jakë me shumë. Së të ashtë në të shku të katedralja. Qëllë, pëmbërë. Të në të shku të katedralja edhe në bëne fëtë se i kina së aparat në dispozicion. Kështë që në të shku me nëzirë në i sen të mirë. Edhe nuk e di kështë që shio mirë në rrugës. Ti, po ti s'ki di. So, që të ashtë i bënë më do fëtë, në aparat. Edhe ka ndonë ekstrem fëtët kurta. Mi ka bërë du në eurë, sëse këm pritë se këri bënë qash fëtët mira. Po mi ka bërë. Tham ty për matjenal, për s'ko ka kërkush edhe. S'ko përdojnë, s'përre s'ko kërkush edhe në pungës. Po, kështë që bëse që këna mëjtë edhe këna me bëne e budova aki në i sen. Shene, oh my god, far bure është uro, ekstrem shumë pej prom është uro burë. Dje, ditën kërja ka njëse dhe sëd, kështë që e kam lu ekstrem shumë, me dollë për jashtë shimë bërë rrugët, what the fuck, asë, sëm po ka leshe dhe pëse, unë ju më dollë, kështë që apet ku me dollë. Dhe, karo shumë burë, është shumë mirë kërë bjën bërë zdi. Interesant është se, kitë rinë mrena dhe, është knasi kër e shetë dikën, kër të rëdzohet. Kër të rëdzohet dikën, shpju! Edhe knoqë është kështë që
për qëtë video nuk e di që këna me bo, veç gjithë ju kisha lutë diçka që me kon happy, mës me kon nervaz, si qonin më njës, që nuk zu shumë edhe pse dikush qotë në kratë majtë, o më ju më nëni, më shenë një sytë edhe bini në kratë djathë edhe kishë u qutë në kratë djathë, u qutë gëzushëm, kështë që mësë rene edhe nushëm, veç ka është një sa ma shumë me kom pozitiv se pozitiviteti o më e qitë. Kështë që kërë mesajë jam për juve. Para më rrë qëto për shumë e kam lu, li mo dikun tjetër që shumë lehen. Kara shumë burë dhe dola për jashtë qëta është, nuk ka shumë ftoftë, ko ka mirë, nuk e di që kërë me bo, kështë që pak e humnis me mërdhi, a më ju shumë se ko ka muti mirë dhe nuk ka shumë ftoftë, kam qef në netë kur ka burë për jashtë. Kështë që po i në mrena se o bo ftoftë dhe subscribe në tjetë qashtë, nështë ta në kamerë nuk shijet, a më kështu o të ro ekstrem shumë është. Qëta është e kryte editimin dhe e ka posë shumë pjesë mira në fillim që e kena vo, kështu që në fillim pjesë që në konë me GoPro, në konë para një muj nështë, a më nuk e kom editu se thjeshtë s'kom posë kohë, s'kom mujtë, se e kom posë dësene private që edhe nuk bënë shumë i të regu, kështu që falënderi shumë nëse e keni këshur dherin fun një mundu me zgot pak me bo ma interesant që mës me dollë video shumë boring e shkurte dhe qëtash që më rikëthy, jë më rrëdhër qëtash që më rikëthy edhe kena me bo shumë video shumë sene këme punu për një me hard work kështë që keni me po edhe vetë nuk po qesve shfjoll amo keni me po sa shumë këme punu për YouTube edhe për gjithë shka. Mbetet veç me po mës të fulli ma shumë bla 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 veç se shijon video nashme edhe mës arën me po subscribe. Peace out.